për bordin apet, në ashtë ajo më prek edhe njerë ma shumë, po... Je prek ma shumë prej bordin se prej Marcelos? Po. Sa? Se i ka bë do premtime i ka bë, edhe... Ka premtime? Që e ka përmend, që zdu t'i foli apet këto fjallë, po e ka përmend gjarin e vetë. Po. Edhe unë e si babë, me përmend që i kënë temë, duhet mu matë, do me thonë, shumë mirë, për me përmend që i kënë temë. Po apet, kër i pashë ato videot, ka menu që jo në rrenë, edhe jo më gutë në ashtë me ato fjallë. Fillimisht pyetja jam për ty, Kadri, është, a je pishman që e ke kërku atë video? A kështë pas ma shumë dëshirë që mos me po atë video dhejnë momentin që te largohesh prej shpisë? Po, kom rënë pishman, po. Je pishman për fjallë që ke thonë pasi që ke po klipen? Po. Pra, ti të tha që ke ra pishman që ke kërku videon? Po, ardi sa. Ajo tash, ajo punëve që u bo, ti videon e ke pa, ke mujtë me pa komplet të pa editume, gjithë kohën, dhe momentin ku Marcela është që ka hynë shtratin e bardhit, dhe momentin ku është këthy përserin shtratin e vetë. Pas krejt kësa situate që ka ndodhë, me ndonë që ju ka bo matë fort, e gjitha kjo sfit që ka ndodhë, ka afru ma shumë e Marcelën, apo t'ka ljargu? Se di, Ardi, se s'muj me thonë që jem afru ma shumë, ose për ljargona ma shumë, s'ket pjesë s'muj me thonë. Se di. Si po ndi është kjo kote fundit me Marcelën? Pasi që... Edhe pas fjallëve tua që ti i ke thonë në prajmin e fundet, pak a shumë e ke pas edhe t'imponu me, përshka këtë dasmës me i qëndru afer. Po tash nuk pedim, jetu e bo komplet në kuadër të provës tjavës, apo me të vërtet t'i pondi është mirë me Marcelën? Jo, me Marcelën, gjdo sen që e bëj, e shioj, dhe me thonë, po edhe ndihem shumë mirë, si unë, së është në i loj që e bëj, po sërëzisht për ndihem shumë mirë. Se prej ati momenti që e ko Marcelën ofër, s'ka asë kush me aprish disponimin. Ke pas ko me u mendu këtë detë, a je i gatshëm me falë gjithë këtë ngjarje që ka ndodhë? Ardi sa unë mundë me falë gjithë qka në këtë botë. Gjithçka mundi me fal, po e kam një të keqe se ç'së